për këtë temë që ke vënë është shumë e qartë. Po. Dhe bufi që është buf, e kupton, na vjen kjo këtë rrëmuje. Dhe unë jam demokrat, turp këtë lull basha, turp, nuk merë vota, unë që kam dhënë votë për des, ka qëko nuk e japë kur në botë. Hajtë, miru pasim.